Dëmtimi i tubacionit kryesor të ujit në fshatin Lis ka vënë alarm drejtuesit e bashkisë së Burrelit dhe ato të ujësjellësit të këtij qyteti. Këta të fundit kanë kërkuar ndihmën e dikastereve për lëvrimin e fondeve për eliminimin e këtij defekti të rëndë që mund të lë pa ujë afro 30.000 banorë të Burrelit, si dhe komunave Komsi e Lis. Drejtori i ujësjellës kanalizimeve Shemsi Shema dhe kryeinxhinieri Nazmi Mallunza u shprehen se pas verifikimeve të bëra rezulton se një pjesë e këtij ujësjellësi është në rrezik, pasi ka rëshqitje të një masivi të madh toke e cila mund të marrë me vete edhe tubacionin e ujësjellësit. Plus ujit, plus domethënë dëmtimet të shtëpive, po ka qenë rreth 60 hektar tokë. Tubi ujit që është për mi shtëpia, ka kuptuar rrezikohet të plas. Po plasi, leqë tokat, po rreziko shtëpia, nuk gjinën njerëzit më. Rreziku është tepër serioz dhe është pritet nga momentin moment, që se do të ketë një rreshtje tjetër, kjo mund të shkatërrojë. Dhe ndërhyrja pas shkujtës është më shumë pasoj, është më e vështirë pastaj. Ne kemi kërkuar, kemi sensibilizuar të gjithë me fjalë institucionet shtetërore, bashkinë, komunën, që të gjitha janë të mirë informuar. Dhe ka patur dhe specialistë ka komuna, bashkia që kanë parë nga afër dhe edhe të gjithë janë të interesuar për këtë problem. Kjo shëmbje ka rrezikuar nën shtëpi banimi, disa hektar tokë, por shqetësimi kryesor mbetet ai dëmtimit të tubacionit të ujit. Kryetari i bashkisë Burrel, Skënder Dleshi, kryetari i komunës Lis, Agim Selita, si dhe drejtori i ujësjellësit Shemsi Shema kanë vënë në dieni shtabin e emergjencave civile në qarkun e Dibrës, Ministrinë e Brendshme, si dhe dikasteret e tjera për dëmtimin serioz të ujësjellësit.